Parashikimi I motit në RTSH. Shikues të televizionin shqiptar, përshëndetje. Ndjekim kushtet atmosferike në vend dhe rajon duke analizuar modelet në shkallë europiane. Shtjella ciklonike e pozicionuar në mes dhe po ushtron aktivitetin e saj në gatishullin e Ballkanit, por edhe në territorin e Shqipërisë duke mbajtur moto paqëndrueshëm. Pra vendi ynë sot është dominuar nga vranësira të pasuara nga reshi shiu dhe stuhi në pjesën e parë të ditës. Pasdite pati përmirësime të përkohshëm kryesisht në zonën perëndimore. Temperaturat e ajrit në ekstremet e tyre regjistruan vlera në zonat malore 10-16 zona qendrore, 13-22 zonat bregdetare, 15 maksimumi 22 gradë Celsius. Kosova për ditën e shtunë moti do të jetë I vranët dhe reshë shiu. Temperaturat do të zbresin më tej 7-11 gradë në mëngjes, por edhe gjatë ditës do të luhaten 9 maksimumi 13 gradë. Ditën e shtunë vendi ynë do të mbetet në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Pra moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira mesatare të pasuara nga reshe shiu të pakta. Temperaturat do të mbeten të ulta. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat të bashkë, ndajemi këtu unë urojnë atë në mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.